Në seancën e sot me kuvendin ka shkarkuar ministrat nga radhët e alternativës Bekim Sali, Admirim Aliti dhe Xhemail Çupi. Seanca do të vazhdojë me debatin për zgjedhjen e 4 ministrave të ri, 3 prej të cilëve janë nga radhët e Aleancës për Shqiptarët. Institucionet kompetente sigurojnë se derisa nuk nxirren të gjitha artefaktet në zonën arkeologjike ku u gjet pllaka Dardanus në Karposhtë të Shkupit, nuk do të lejohet ndërtimi. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti para takimit të SNS në Bruxelles me presidentin serb Aleksandar Vučić ka thënë se propozimi franco-gjerman nuk është produkti i përfshirjes së kërkesave të paleve, por përfshirje historisë së dialogut. Presidenti rus Vladimir Putin, një ditë para përvjetorit të parë të agresionit të rus në Ukrainë, tha se vendi i tij do stoj forcën bërthamore. Deklarata e Putin vjen pas njoftimit që ai dha për pezullim të traktatit dy palësh të kontrollit të armëve bërthamore me Shtetet e Bashkuara. Mirëmbrëma zonja dhe zotri, mirë se vini në edicionin e fundit të lajmeve për ditën e sotme këtu në Klan Maqedoni. Kuvendi i shkarkoi sot nga detyra ministrat Bekim Sali, Admirim Aliti dhe Xhemail Çupi nga radhët e Alternativës. Pas shkarkimit, seanca vijoi me pikën e dytë të rendit të ditës, atë të zgjedhjes ministrave të ri të propozuar me riformatimin e qeverisë nga kryeministri Dimitar Kovacevski. 10 ditë pas fillimit të seancës për shkarkimin e ministrave të alternativës dhe emrimin e antarëve të ri të qeverisë, kuvendi sot shkarkoi ministrin e shëndetësisë Bekim Sali, atë të shoqërisë informatike dhe administratës Admirim Aliti, si dhe ministrin pararesor Xhemail Çupi. Nga 105 deputetët e pranishëm në sallë për shkarkimin e Salit, votuan 65 deputet dhe asnjë kundër dhe të përmbajtur, ndërsa për shkarkimin e dy të tjerëve për votuan 64 dhe një kundër. Deputeti LSDM-s Martin Kostovski tha se me këtë sot është konfirmuar përforcimi dhe rritja e shumicës parlamentare. Me përfundimin e rikonstruimit, sigurojmë stabilitet politik, rritje të efikasitetit të kuvendit dhe miratim më të shpejt të ligjeve. Ajo do të kontribuojë të vazhdojmë me përshpejtimin me realizimin e reformave në ekonomi, në gjysor dhe në raport me integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Ndërko, kryetari i grupit parlamentar të VMRO DPMNE-s Nikola Micevski tha se kjo parti nuk e votoi shkarkimin e ministrave, pasi vlerëson se krijimi i shumicës së re parlamentare nuk është i bazuar në parime. Grupi i deputetëve i VMRO DPMNE-s nuk votoi për shkarkimin e ministrave në këtë rikonstruim të qeverisë së Kovacevskit, sepse, sikurse edhe para një viti, ashtu edhe tani kemi situatë të arnimit të shumicës pa qëllim të qartë, pa program, pa vizion. Kjo është situatë, do të thoshin njerëzit, ku nga njëra anë arnojnë, ndërsa nga ana tjetër u shkëputet shumica qeveritare, sepse thjesht tashmë ka humbur tërësisht legitimiteti i qytetarëve. Pas votimit të shkarkimeve filloi debati për zgjedhjen e antarëve të ri të qeverisë. Për këtë pikë janë paraqitur për të marrë fjalën 38 deputet. Kryetari i Kuvendit Ala Xhaferi tha se për zgjedhjen e antarëve të qeverisë do të ketë debat të përgjithshëm dhe pas shtyrjes së debatit do të votohen ministrat e ri. Me akuza të ndërsjella mes pushtetit dhe opozitës në një atmosferë tensionuese, u zhvillua seanca për pyetje të deputetëve në kuvend. Primirot igra kakva? Qajrska odbrana. Po qajrska odbrana, ne pomestuate nitu jedna figura i ostavate glavniot da igra. Qajrska odbrana. Ko ostanu zbor za sajber napadite, sakav da pomine odgovorot, sakav da pomine odgovor od Čajre, često dosadno mesto, ministre, ne i za vas, ne i za vas. Znam 3 godini tam živev, blagodaram. Nemojte na to nivo. Ajde da se vratime na sajber zakanite. Ovije desata na Sašo Mjalkov i na Nikola Grujevski. Drag premijere, kolegi, pošto oni nema da slušat, ama VMRO, DPMNE, e majka, tatko, dedo, baba, guje, ima izumena korupcijata. Ima doktorirana korupcija.
Znači, lopovluk od prv den do posljedan den. I zato znat najdobro kada je medo za da giv metra tračinjata. Zato znat najdobro sekoj den. I barat da dojdat na vlast, ne za da pomogna Makedonija da stane členka na Evropskata unija, tuku medot ime ostanat vo merak. I zato sekoj lopov gleda vo drugite lopov. И секој клептоман гледа во другите клептоман. Единствената политика на која Христијан Мицковски ја базираше својата политика во изминатите 2,5 години е предвремени избори. Борба за фотеља и ништо друго. Денес може да прогласите самите капитулација на Мицковски на тема предвремени избори. Најболното прашање на ВМРО ДПМН е тоа е што не сте на власт. Дури и собранието го блокиравте во време на светска и енергетска криза. E lista e fundit për prokuror dhe gjykatës po e varros besimin e qytetarëve ndaj gjyqësorit, kështu thot kryetari e antikorrupsionit Biljana Ivanovska. Ndërkaq, për këtë çështje edhe në kuvend pasti përplasje me skuje parlamentari Talat Xhaferi dhe deputetit të VMRO DPMN Sigur Janushef. Komisioni për parandalimin e korupcionit nuk mund të jetoj rastet në Akademinë e Gjykatësve dhe Prokurorëve për shkak se bëhet fjalë për një sistem të mbyllur, thotë para këtij institucioni Biljana Ivanovska. Gjithçka që i ka mbetur është që të thotë se i vjen keq. Žalno e, bideki vo uslovi koga imame... Është për të ardhur keq për shkak se jemi në kushte kur kemi ndikim të lartë politik që është edhe rrezik i lartë për korrupsion nëpërmjet sistemeve të njohura të nepotizmit, klientalizëm, pazare politike për postet e larta. Në kushtet e tilla dyshimi tek qytetarët është i lartë. Në anën tjetër kemi sistem të kontrollit në shtet që nuk është imun ndaj korrupsionit. Gjithçka që i mbetet Komisionit për parandalimin e korrupsionit është që të ndjek prej afër shpërndarjen e gjykatësve dhe prokurorëve me qëllim që mos të jenë në ndikim të personave të afërt, edhe pse vetë Ivanovska nuk beson se është e mundur që mos të kenë ndikim tek ata. Sipas Ivanovskës, zgjidhja vetme është sjellja e ligjit për prejardhjet e pasurisë për të gjithë qytetarët, sepse para antikorrupsionit thotë që keqpërdorimet funksionarët i bëjnë në bashkëpunim me qytetarët të thjeshtë. Emri që tërhoqi më shumë vëmendje në listën e Akademisë për Gjykatës dhe Prokuror ishte ai i djalit të kryeparlamentarit Talat Xhaferi. Ai ishte top temë dhe sot në kuvend. Igor Janushev, në sirët në Talat Xhaferi në mështë dhe mu dodesh në mali përst. Kërë dhe mali përst në mështë dhe mu dodesh. Slušaj sega! Sega slušaj! Në sirët në Talat Xhaferi një ti... Ni mnogo od vas tuka ne možete mu dojeti do mali prst. Prvo. Второ. Sino da tala Džaferi ne se šeta po sudnici. Ti, ovdje sedi. Sino da tala Džaferi ne možda go vidiš drogiran. Odi tamo. Odi tamo. I ne li čitaj vesti mene, odi tamo. Ne spušti si. Оди се тука. Не си дома. Оди се тука. Не си дома. Ја ми се на реплика, кажи ми. И ако имаш проблем со судница, со мојот син немаш. Оди става на своје место. Ако имаш работа со мојот син, излези со него, се видиш. Па тебе да те срам. Па тебе, поготово тебе. Поготово тебе да те срам. Тебе срам да ти е поготово. Па знаеш самиот зашто. Знаеш, оди си у партија да прашаш. Оди у партија да прашаш. Përveç djalit të Talat Xhaferit, që të jetë situata dhe më absurde në këtë listë është edhe bashkëshortja e funksionarit të VMRO DPMN-s opozitarit Tim Çomucunskit, por edhe bashkëshortja e krye prokurorit Islam Abazi. Institucionet sigurojnë se derisa nuk nxirren të gjitha artefaktet në zonën arkeologjike ku gjet pllaka Dardanus në Karposh të Shkupit, nuk do të lejohet asnjë lloj ndërtimi. Epitafi me mbishkrimin Dardanus, e cila bëri bujë nëpër jetës sociale, shkruan si indjeri Epikrati, ka shënuar emrat e familjarëve të tij, ndërsa Dardanus është djali i tretë i tij, tha drejtori për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore Aslanaj.
Unë kuptoj sensibilizimin e popullatës, pra të kenë durim derisa të kryhen të gjitha punimet, hulumtimet shkencore, pra për atë e them se duhet ketë një përmledhje, të gjitha artefaktet ruhen, qofshin ato të vogla ose numizmatike, pra si që është plaka e madhe, pra stelja është e dërgume këtu 200 metra prej këtuit në lokalitetin e Shkupit, dhe atje mund të incizojt dhe të merë një incizime dhe spjegime gjithashtu prej ciceronve të muzeut të Shkupit. Këtë lokalitet e vizitoi edhe kryeministri i parë Artan Grubi, i cili siguroi se derisa nuk nxjerrën të gjitha artefaktet, nuk do të lejohet ndërtimin e këtë vend. Pas shqyrtimit të gjithë dokumentacionit, vlerësohet që investitori i ka kryer të gjitha procedurat dhe ka marrë le nga qendra për konservim dhe të gjitha artefaktet të cilat gjenden këtu do dërgohen në muzeun e Shkupit nga qendra konservatore e cila po bën në fakt punimet këtu e jo investitori. Derisa nuk kryen punë qendra konservatore e qytetit Shkupit, nuk fillon ndërtimi i çfarë do qoftë objekti në këtë vend banim. Kështu që sipas institucioneve të cilat jemi bashkarisht gjithë këtu dhe i falenderoj, të gjitha procedurat ligjore janë përmbushur dhe nuk bëhet fjalë për asnjë tjetërsim të çfarë do qoftë artefakti të trashëgimisë kulturore të cilit do qoftë komunitet në vend. Edhe pse nuk u lejuan kamerat brenda lokalitetit, qartë mund të shihej për neglizhencën gjatë gërmimeve. Nga sot, ne sigurim opinionin se të gjitha duart e pushtetit, të gjithë vëmendje e pushtetit, e gjithë ekzekutivit qeveritar, është mbi këtë sajt të punëve të pushtetar, dhe nga sot e duke punët do rrjedhin edhe më ndryshe, edhe të gjitha këto vrejqet të cilet edhe ne i kemi si institucione, do të tentojmë që të eliminojmë një kohë sa më të shkurt dhe të garantojmë një punë të rehatshme edhe të arkeologëve, janë kyç të gjitha institucionet. Të gjitha artefaktet e gjetura nga ky lokalitet do të ekspozohen në muzeun në Shkupit. Njoftime për vendosje të bombave në disa shkolla të Shkupit nuk munguan asë edhe gjatë ditës së sotme, pas shka filloi menjëherë evakuimi i nxënësve dhe mësimdhënësve. Ekipet e policisë dolën menjëherë në vendin e ngjarjes, ndërsa pas inspektimit të objekteve u vërtetua se të gjitha njoftimet ishin të rreme. Të shqetësuar për fëmijët e tyre dhe gjatë ditës së sotme, shumë prindër kishin dalur nga puna për t'i marrë fëmijët nga shkolla pas alarmeve për bomba. Edhe pse shumica nuk pranonin të flisnin para kamerave, ata u shprehen të shqetësuar, kërkojnë nga institucionet kompetente të merren me zbardhjen e rasteve. U desh marr mi marr fëmijët, pe lan punë domethënë, marr mi marr fëmijët, shkoj ke sigurisë, ç'është nuk e di unë. A duhet ndalet kjo, apo duhet gjehet një zgjidhje për këtë rast, sepse ndikon edhe të fëmijit shumë, por edhe të këtë këne print. Si pa me dhe vet, i pa me dhe print që shërdhëm i morë fëmijit, pak me trejmë, si shumë pëndovë. E që sashtë është një problemi madhë këto, me këto bombë që kam fillu, duhet pa tjetër një zgjidhje. Drejtoresha e shkollës Hasan Prishtina thotë se menjëherë i morën të gjitha masat e duhura dhe i lajmëruan prindërit që t'i marrin fëmijët e tyre nga shkolla. Pak përpara morëm një mail edhe dje edhe sot, edhe menjëherë reaguam ashtu sipas udhimeve që kemi prej Ministrisë Punëve të Brendshme si dhe prej Ministrisë Arsimit, i evakuam menjëherë nxënësit, i lajmëruam prindrit. Revolti është shumë i madh, mirë po, s'kemi ç'bëjmë tash, nuk kemi vetëm ne. Ndërkaq vetëm gjatë ditës së djeshme kanë arritur 86 denoncime për bomba në shkolla, si dhe një në kopësht të fëmijëve, por policia ka konstatuar se ishin raporte të rrëme. Nga 26 tetori vitit 2022 në Shkup dhe disa qytete tjera të vendit tonë, disa herë është denoncuar se në email adresat e disa shkollave, por edhe më pas edhe të institucioneve, qendrave tregtare, aeroporteve, është dërguar kërcënim për vendosjet e bombës. Deri tani të gjithë denoncimet ka rezultuar të jenë të rreme. Ministria e Punëve të Brendshme vazhdon të deklaroj se po punohet në zbardhjen e tyre, por deri me tani nuk dihet se prej ku vinë këto kërcënime. Kryeministri i vendit Dimitar Kovacevski njoftoi se Maqedonia e Veriut po bëhet qendër energjetike, ku sipas tij me transformimin e gjelbër është siguruar prodhimi i qëndrueshëm dhe pavarësi energjetike.
Kryeministri Dimitar Kuvaçevski, duke u përgjigjur në pyetjet e deputetëve, theksoi se edhe këtë vit vendi po vazhdon transformimin e suksesshëm drejt energjisë gjelbër, duke vazhduar me investime në termocentrale dhe prodhimin e energjisë elektrike nga burimet e ripërtërishme. Këto investime duhet të sigurojnë Maqedonisë së Riut prodhim më të madh të energjisë elektrike dhe pavarësisë energjetike të vendit, shprehet ai. Od početokut na 2022 godina, vetëm në vitin 2022 janë ndërtuar elektrocentrale dhe prodhojnë energji elektrike me mundësin prej 152 MW kapacitet e instaluar, që prodhojnë energji elektrike nga burimet të ripërtrishme. Vitin e kaluar, Komisioni Regulatori Energetikës ka dhënë 267 leje për prodhimin energjisë elektrike të gjelbër. Këto investime ka një kontribut të rëndësishëm në transformimin dhe pavarësinë energjetike. Ajo që është bërë prej vitesh tashmë bëhet vetëm një vit. Me fuqinë instaluar të këtyre 152 MW, vetëm në vitin 2022, mund të plotësojnë nevojat e 65.700 anvisërive me konsum mesatar të energjisë elektrike. Kryeministri theksoi se me ndryshimet e ligjit për ndërtim u thjeshtësuan procedurat për ngritjen e termocentraleve fotovoltaike, të cilat më parë kanë zgjatur me muaj dhe që përbënin pengesë më të madhe për instalimin e termocentraleve fotovoltaike për anvisërit. Investitorët tashmë janë të detyruar vetëm të njoftojnë komunën dhe të dorëzojnë dokumentet e nevojshme me projektin bazë për termocentralin, të cilën e bën një kompani e autorizuar. Por personat juridik do të kërkohet ekstrakt nga regjistri qendror dhe për personat fizik kopje letër njoftimit. Më pas titulli i pronës së objektit në të cilin është vendosur dhe projekti bazë për ekzekutimin e termocentralit në të cilën duan të investojnë. Inspektorët komunal do të kontrollojnë nëse janë instaluar fotovoltaik, siç është paraparë me projektin. Kuvaçevski njoftoi se në fillim të vitit 2022, kompanitë kanë shfaqur interes të madh për të investuar në termocentrale fotovoltaike. Në vitin 2019 ishin vetëm 35 termocentrale të reja diellore me fuqi prej 5.8 MW, ndërsa në vitin 2021 ishin 48 termocentrale me fuqi prej 14 MW. E ky numër vazhdimisht po rritet. Ju është fundi i lajmeve, natën e mirë.